Nuk e kupton. Nuk se nuk bën. Kurse unë shoh faktet. Po, mër, Me po. Lorenci e bën herë xheloz. Çfarë thot më? Me Selinin bëhesh për herë. Po pra, këto janë faktet që unë bëhem xheloz për Selinin dhe nuk bëhem xheloz për Loren. Është fakt. Unë jam bërë xheloz edhe për Lori, për Selinin, edhe për Loren, edhe për Big Brotherin, edhe për lekët, edhe për Mimi, po ti në basi me anën e këtyre me sa po kuptoj unë me një fjalë pak a shumë, është sepse ti ke dhënë më shumë vëmendje Selinës, se sa i ke dhënë vajzave tjera. Po pse, pse jam i detyruar? Xhelozi Pse je Alekse, jam i detyruar të jap të gjithëve? Jo, nuk je. Unë jo, nuk je jap dhe lind vëmendje. pyetja kur ti Ja ta them afrohesh, unë. jo, më fal pak, kur ti afrohesh aq shumë me Selinën për shembull, se sa mund të ish afruar me gocat e tjera, Unë e dashuroj, lind ajo ë? pikë, nuk tani unë nuk e Pa di i, pa i atë. thot, ja. Ora, ai ka mendimin e vet do ta thoj. E vën dyshim, pa, po jo ka fakte. Kështu mendoj. Jo, ai nuk ka Po thënë këto janë fakte. fakte xhelozia. Xhelozia Ja, po është ke, fakt. a ke fakte? O shoku, xhelozia është fakt. E dëgjove? Xhelozia Xhelozia është fakt. thotë është Po, fakt. po, sepse po, po. unë, tha, po ta them prap, jam xheloz për Jo, Selinin. jo, jo. Jam xheloz Po, për ç'do të Loren. thosh ti? Po, ç'do Jam të thosh ti? xheloz për Po, gjitha ç'do gjërat që unë ç'do du në pra? këtë jetë. Po jo, pra, Po, vetëm për ro, atë po, kam po ti pa. se kupton. Unë vetëm për atë kam pa që bëhesh xheloz. Jo, unë jam Ti mund xheloz të për gjitha. Ti mund të justifikohesh si dush. Po më dhe Unë shoh fakte. Po e po Unë më shoh po. sjelljen tate në shtëpi. Jam xheloz Unë shoh edhe për sjelljen Selinin. tate në shtëpi. Po kjo nuk Vetëm, shpjegon vetëm për faktin. Selinin. Jo, jo, për gjitha, Vetëm, për gjitha, për gjitha, vetëm. për gjitha. Por për s'ke gjitha. faje se robi Për gjitha, për gjitha. Për gjitha, E për ke gjitha. aty, e kupton? Po ti Fillon po dita ti ditës, nuk di, ndjenja rritet. Ti nuk di se Është ti s'ke njerëzore. dashuru, ti s'ke dashuru Është në njerëzore. jetë. Më fal, çfarë the, nuk e Është dëgjova. njerëzore, Dhoma nuk ka dëshirave. gjë të keqe. Më është njerëzore. Dhoma dëshirave. Ti s'e ke kuptu pjesën që qa do thot dashuri edhe qa do thot gjërat e tjera. Ik tashi, ik në autobus. Ik rri te autobusi. Ik rri në autobus. Edhe gje, gje stacionin. Gje stacionin ku do të zbresësh. Tek stacioni ku do të zbresësh, do mendosh se Do të bëjmë dhe këngëtar ty, edhe këngëtar do të bëjmë. Ale, po ti je Ti si e për vete të na bësh neve. Jo, atë mos e thuj, jo, atë mos e thuj, atë si ja thuj. Do të bësh edhe ti, do të bësh edhe ti, hajde edhe ti, hajde. Do bësh edhe ti. Vetëm riflën e lanë. Do bësh edhe ti. Ty s'njohim. Hajde. Kam profesion tjetër. A, pa atëherë çfarë problemi ke? Rregull. Po pse thut? Ti si e vet do na bësh neve. Do më bë ti. S'kam dëgjuar herë të kënu. A do më bë? Hajde. Kam dëgjuar. Hajde. Hajde. Gjej këtu ku jam. Deri të rrim bashkë, çaj nga i hall familjar. Gjej këtu ku jam, unë kam nevojë më të ardhë aty. Për këtë shtëpi këtu, si do e bëjnë planin e radhës. Apo do të më fut në YouTube me të kërku ty. Ama rini orta që më na çani kokën, që më na bëni dër dër, po lëni ofendimet. O krejtë. Rini orta më na çani neve se na keni bërë na keni bërë ping pong fare, na çat kokën në burg. Deri se po. Rini orta ku me ofendime, mbylleni Le se i preke, i preke, i le se i preke, le. Le se i preke. Morri Jo, dhe e kam skuthi. seriozisht për atë zot madh. Për çfarë? E ke Po për seriozisht. ofendimet e për gjonat. Le ta vazhdojnë më ç'ke. Vazhdojnë. më. Rini orta që je për kot. Ti lejmë, ë? Ti lejmë, ë? Do t'i lejmë, të gjitha do t'i lejmë. Por këta s'ka lojë tjetër. S'ka një lojë tjetër këta. Ai lojën që ka e ka lënë pezull. Si më pak edhe ti plau. Po, po. Po, Si po. më pak edhe ti. Unë ja përgjigj atyre. Këtë lojën që, këtë lojën që po merresh ti. U fut edhe ti në vorbull. Qa loja? U fut edhe ti te kjo Qa vorbull. loja? Ja këtë lojën pra që Qa futet ti në loja? vorbull. Je fut në vorbull. Qa edhe ti. loja? Edhe ti. Ha pra na thu qa loja? Po këtë pra që po merresh. Po bëjmë gabim. Shumë. Si po Pse? iku, iku Lorena. Do i kuptosh kur Do iki dalësh. dhe Seline dhe shohësh si. O shqiptar të dashur, a flet me gocën mi krevat, me gocën 23 vjeçe? Me thoni ju lutem shumë. Lirohesh, o Flori. A flihet apo nuk flihet? Ta dham Në për është jam gabim unë. Ta dham Jam- përgjigje mbroj. Jam ai fshataj thellë fare. Ma logjikoni pak ju lutem. Shyqyr që e di se qa je. ndoshta unë nuk marr vesh. Shyqyr që e di qa Tregoni je. këtij të paftyrit që ky Lum si nuk ti. Logjikon apo si jashtëm. Kaq. Lum si ti që e di qa je. Lum si ti që e di qa je. Ta, më do të la. Mos ta vëm po. Lum si ti që e di qa je.